Operacioni i koduar election i policistë të tiranës qojë në pezullimin nga detyra të kryetarit të urdrit të stomatologut Nikol Deda. Hetimet disa mujore të agentëve të krimit ekonomiko-financiar në bashkunim me prokurorin e Kryeqytetit kanë bindru gjukatën e tiranës që për 68 vjeqarin të caktohet masa e sigurisë pezullimi i ushtrimit të një detyre apo shërbimi publik. Deda akuzohet se ka shpërdoruar detyren duke shkarkuar pa të drejt një punonjës. Si pas hetimeve, kryetari i urdhri të stomatologut nuk ka zbatuar regulore e brendshme për zjedhjet e reja të komitetit drejtues dhe me afat të përfunduar simbajtës i kti posti, ka shkarkuar pa të drejt nga detyra një punonjës. Urdhri i stomatologut në Republikën e Shqipërisë është end publik, jo i cili përfajson interesat e përbashkëta të profesionistëve stomatolog dhe ndime stomatolog, si dhe regulon mardhenjët nërmjet tyre në funksion të publikut.